Pasojat e betejës së Uhudit në vitin e 4 të emigrimit. Kështu përfundoi betejë e Uhudit, e cila, si pas shumë historianve musliman, nuk konsiderohet betejë e humbur. Shkak se përse nuk e konsiderojnë të humbur këtë betejë, mund të jetë, ose sepse betejëa përfundoi me tërheqje të muslimanëve nga lufta, ose për shkak se nuk dëshirojnë të pohojnë që profeti alayhis salam dhe muslimanët u thyen dhe mposhtën. Nëse është kjo e dyta, mendoj se nuk ka asgjë të keqe që të thuhet që profeti është mposhtur në këtë betejë. Kjo pasi përvoja e profetit është përvojë shembulli deri në ditën e kiametit. Zoti ka caktuar ligje të cilat veprojnë në gjithësi, dhe ne si musliman nuk mund të presim që këto ligje të mos veprojnë kundër interesave tona. Humbje e muslimanëve në Uhud u erdhi vetëm si rezultat i thyerjes së urdhrit të profetit. Ky ishte një mësim shumë i shtrenjtë për muslimanët. Kurdo që të thyeni urdhrin dhe direktivat e profetit, atëherë do t'u vi humbja dhe dështimi. Kurdo që të thyeni ligjet e suksesit në këtë botë, do të dështoni në planet tuaja. Përderisa diçka e tillë ndodhi, edhe në kohën kur profeti alayhis salam ishte gjallë dhe i ndodhi vetë atij, do të thotë që edhe me ne do të ndodhë nëse thyejmë porositë e Allahut, të profetit dhe nuk respektojmë ligjet e suksesit. Kjo shihet shumë mirë në 200 vitet e fundit për muslimanët, të cilët braktisën urdhrat e Zotit, këshillat e profetit dhe ligjet e suksesit. Muslimanët gjatë kësaj periudhe kanë dëshmuar jo vetëm në çështje jetësore, por edhe në ato fetare, dhe do të vazhdojnë të përjetojnë dështime përderisa nuk do t'i kenë parasysh ligjet që Zoti ka caktuar në tokë. Suksesi kur nuk do të mund të arrihet vetëm me lutje, por lutjet duhet të jenë të shoqëruara me punë. Pas betejës, muslimanët i varrosën dëshmorët në Uhud dhe u nisën për në Medinë. Hidhërimi dhe dëshpërimi mbushte zemrat e tyre. Nga muslimanët ishin mbetur të vrarë 70. Mes tyre edhe xhaxhai i profetit alayhis salam, Hamzai. Me ata që ktheheshin në Medinë, ishin edhe 40 harkëtar, të cilët braktisën pozicionin e tyre prej nga ku erdhja dhe humbja më pas. Secili prej tyre e ndjente mbi supe peshën dhe përgjegjësinë që kishin për humbjen e kësaj betejë dhe thyerjen e urdhrit të profetit. Me të arritur në Medinë, hipokritët filluan të tallen. Këtë e përmend edhe Allahu në Kur'an. Dhe ata që nuk luftuan dhe atyre të vetëve u than, sikur të na dëgjon neve e të ktheheshin siç u kthyem ne, nuk do të mbyteshim. Thua ju, largoju pra vdekjen prej vetes tuaj, nëse jeni të sigurt çka thoni. Humbje muslimanëve në Medinë bëri që të lëkundet autoriteti i tyre, tek fiset që fute Benu Nedir dhe Benu Kurejda. Kështu, pasojat e kësaj lufte nuk ishin vetëm në vrasjen e 70 muslimanëve dhe plagosjen e vetë profetit alayhis salam. Këto pasoja, profeti dhe muslimanët do të vazhdojnë t'i vuajnë për një vit. Me këtë kuptojmë që thyerja e urdhrit të profetit nuk ishte një gjë e lehtë. Gjithashtu, autoriteti muslimanëve u lëkund edhe në masën e shumë fiseve arabe të tjera. Gjithë fiset me të cilat profeti kishte nënshkruar marrëveshje deri atëherë, i thyen këto marrëveshje dhe ju kthyen aleancës së vjetër me Qurayshët. 40 veta thyen urdhrat e profetit, dhe gjithçka e ndërtuar deri atëherë po shpërbëhej. Po ne sot, që jemi me miliona, dhe çdo ditë i thyem urdhrat dhe porositë e profetit alayhis salam, si ka mundësi që shprehim habi mbi gjendjen tonë, duke e ditur që me miliona nuk e njohin bindjen ndaj Allahut, profetit, dhe nuk i respektojnë ligjet e suksesit? Gjithë ato kombe të cilat i studiuan dhe respektuan ligjet e suksesit, e arritën suksesin dhe janë zhvilluar. Situata jashtë dhe brenda Medinës pas Uhudit. Jashtë Medinës, siç e tham, shumë fise e prishën marrëveshjen që kishin nënshkruar me profetin dhe muslimanët ju kthyen aleancës së vjetër me Qurayshët. Kjo pasi fitoria e Uhudit u aktheu besimin dhe autoritetin e humbur deri atëherë Qurayshëve. Vet Qurayshët me në krye Ebu Sufjanin zjenin nga inati se përse e ndërpren luftën dhe nuk vazhduan derisa t'i vrisnin të gjithë. Me këtë, ata ushqenin dëshirën për luftra të tjera. Brënda Medinës, autoriteti muslimanëve tek fiset që fute kishte rënë. Vetë muslimanët ishin të demoralizuar. Veç kësaj, hipokritët filluan të përhapin ide të rrezikshme në qytet. Një nga këto ishte se filluan të thonë besimtarve se ideja e Muhamedit alayhis salam për të konsoliduar me të tjerët ishte e papërshtatshme. Ai duhej të vendoste vetë për gjithçka,
ashtu si që bënin deri atëherë kryetarët e fisave. Kjo pasi fjala konsultimi ishte e panjohur deri atëherë mes arabëve. Ata ishin mësuar që dikush t'i urdhëroi, në këtë rast kryetari i fisit. Me këto ide që përhapeshin, filluan të ndikohen edhe disa musliman, duke menduar që do të kishte qenë më mirë që profeti të mos ishte konsultuar me ta. Veç kësaj, hipokritët filluan të përhapin fjalë dhe dyshime se si ishte e mundur që profeti alayhiselam të humbiste në betejë duke qenë i dërguar i Allahut. Si mund të jetë i dërguar i Allahut në një kohë që ju vran 70 nga ndjekësit e tij dhe ai vetë u plagos? Vetë muslimanët filluan të lëkunden duke thënë që si ka mundësi që në Uhud nuk zbritën me lek për t'i ndihmuar ashtu si zbritën në Bedër. Gjithë këtyre dyshimeve filloi të përgjigjet Kurani pasi u shpall surja Ali Imran, e cila flet mbi këtë betejë dhe humbjen që përjetuan muslimanët. Gjëja e parë që përmendën në këtë sure ishte parimi Islam. E konsultohu me ta në të gjitha çështjet. Edhe në rast të humbjesh, çdo kush duhet të thotë mendimin e tij. Kurse mbi dyshimin se si humbën duke pasur profetin alayhiselam, me vete, Kurani u përgjigj. E kur juve u goditi një dështim në Uhud, e që ju ja patë të dhëna të dy fish, armikut në Bedër, that, prej nga kjo, thuaj, ajo është nga veti ju, s'ka dyshim se Allahu është i plot fuqishëm për çdo send. Me këtë, Zoti u thoshte, që nëse nuk respektoni urdhrat e të parit tuaj, do të ndëshkoheni, dhe nëse Mesiu është i dërguari i Allahut. Kurse sa i përket pyetjes se pse nuk zbritën me lekët, Allahu i madhërisëm u përgjigj në Kur'an. E atë, ndim, Allahu nuk e bëri për tjetër, por vetëm për t'u gëzuar, dhe me të qetësoj zemrat tuaja. Përndryshe, ndihma vjen vetëm prej Allahut, nga dënjuesit, të urtit. Me këtë u thoshte që nuk ishin me lekët ata që sollën fitore në Bedër. Me lekët ishin vetëm për t'ju dhënë kuraj dhe qetësuar. Zoti nuk mund t'i ndihmojë ata që nuk respektojnë ligjet e suksesit dhe të fitores. Kurse për gjendjen e profetit, derisa i dëgjonte shqetësimet e besimtarve, Allahu i madhërisëm thotë: "Ti ishe i butë ndaj tyre, nga se Allahu të dhuroi mëshirë, e sikur të ishe i vrazhë dhe zemërfort, ata do të shkapërderdheshin prej teje. Andaj ti falju atyre dhe kërko ndjes për ta, e konsultohu me ta në të gjitha çështjet, e kur të vendosësh, atëherë mbështetu në Allahun, se Allahu i do ata që mbështeten." Kurse muslimanëve, të cilët ishin demoralizuar nga humbja e Uhudit, Kurani u drejtohet: "E mos u dëbësoni fizikisht dhe mos u dëshpëroni shpirtërisht, derisa ju jeni më të lartit, po qëse jeni besimtar të sinqertë. Në qovë se juve u preku qka u dhëmbë në Uhud, edhe atë popull, armikun, e pat prekur dhembje si kjo juaja në Bedër. Ne, këto ditin ndërrojmë, u japim në përdorim, mes njerëzve, për t'u ditur tek Allahu, ata që besuan, dhe për t'i zgjedhur disa prej jush, për dëshmor. Allahu nuk i do zullumqarët." Me këto ajete, Kurani qetësoi zemrat e muslimanëve. Amaru Lesed, një nismë e re e profetit alayhiselam. Për shkak të lodhjes së tepërt, profeti nuk arriti të shkojë në Medinë pas betejës. Kështu, ai qëndroi në një vend që quhet Xhamia e Pushimit, vendi ku pushoi atë natë profeti. Profeti ishte i sigurt që edhe kurëshët do të ndaleshin 8 milje larg për të pushuar, pasi edhe ata ishin të lodhur. Duke dashur që muslimanëve t'u akthej autoritetin dhe t'u japë vullnet, në mëngjes me të falur sabahun, a i u dritua muslimanëve dhe u tha: "Kush beson në Allahun dhe ditën e gjykimit, le të vijë me mua, pasi do të nisem për të ndeshur me kurejshët. Mos të vijë me mua, veç atyre që morën pjesë dje në luft." Me këtë profeti, nuk ishte se dëshiron të luftonte, por kjo ishte një mënyrë për të ngritur moralin e muslimanëve. Gjithashtu a i friksohej se mos kurejshët planifikojnë për të këthyer dhe sulmuar muslimanët për sëri. Profeti alayhiselam gjithmonë ishte nismëtar. Pasi muslimanët e panë në sy se çfarë ishte mosbindja e urdhrit të profetit, asnjëri prej tyre nuk refuzoi të ndjekë profetin. Madje edhe vetë plagosurit u mbajtën në krah dhe shkuan me profetin. Të gjitha këto që ndodhën, ndodhnin për shkak se profeti dëshironte që ta lejonin të përcjellë mesazhin te njerëzit e tjerë. Gjëja e vetme që kërkonte ishte t'ia japnin këtë mundësi,
prandaj luftrat, dëvrarët të plagosurit e të tjerë, ishin vetëm me qëllim që të përcillej mesazhi. Nëse nuk sakrifikon, nuk do të arrish gjë. I prapambetur dhe i pazhvilluar do të mbetesh. Nëse nuk përpiqesh dhe të sakrifikosh. Nëse jeta të mirat materiale, kënaqësitë të tjerë, do të jenë më të shtrenjta për ne, sesa mesazhi, kur nuk do të kemi sukses. Përderisa ndjenjat tona për ngritjen e këtij umeti dhe zhvillimin e tij është më e ftohtë se ndjenja që kemi derisa shohim fëmijët tanë duke vuajtur dhe përpiqemi t'i shpëtojmë, nuk do të ketë dobi dhe sukses. Mos thuaj se nuk di ç'të bëj, por mendohu gjatë dhe diskuto me të tjerët mbi mundësitë. Me të arritur muslimanët me profetin në vendin e quajtur Hamraul Esed, që ishte 8 milje larg, kurejshët e marrin vesh këtë dhe habiten. Pas ushtrisë e Ebu Sufjanit, kaloi një karvan i fisit Benu Kajs. Ebu Sufjani pyeti: "Për ku jeni nisur?" "Për në Medinë," ju përgjigjen ata. Ebu Sufjani i tha: "Nëse më çoni një mesazh për te Muhamedi, unë do t'ju shpërblej duke u ambushur dhe vetë me ushqime." Pas i pranuan, Ebu Sufjani u tha: "Kur të arrini në vendin ku qëndron Muhamedi me ushtrinë, i thoni që kurejshët janë përgatitur për t'ju luftuar dhe vrarë të gjithëve këtë herë." Me të arritur karvani i Benu Kajsit në Hamraul Esed, u drejtuan tek profeti dhe ushtria e tij dhe i thanë: "O Muhammed, çfarë të ka sjell këtu?" "Kurejshët kanë veshur lëkurat e tigrave dhe janë përgatitur për luftë." Profeti i thotë: "Përsëriti këto fjalë që më the para ushtrisë." Dhe ai ia përsëriti. Pasi u a thotë dhe atyre ato fjalë, profeti u drejtohet muslimanëve dhe u thotë atyre: "Thoni: Na mjafton Allahu, që është ndihmësi më i mirë. Vendi gjemon nga thirrja e tyre. Na mjafton Allahu, që është ndihmësi më i mirë." Thoti Ibn Abazi: "Na mjafton Allahu, që është ndihmësi më i mirë." Janë fjalë të cilat i tha Ibrahimi alayhis salam kur e hodhën në zjarr dhe i tha Muhamedi alayhis salam kur ju tha që Qurayshët janë grumbulluar. Prandaj friksohu prej tyre. Por kjo u ashtoi besimin dhe thanë: "Na mjafton Allahu, që është ndihmësi më i mirë." Me këtë rast, Zoti shpalla jetën e atyre, shokëve të pejgamberit, që dikush u tha: "Populli i dhujtarët është tubuar t'ju sulmoj, pra kini frikë." Ajo vetëm u ashtoi edhe më shumë besimin e thanë: "Neve na mjafton që kemi Allahun. Ai është mbrojtësi më i mirë." Dhe atë, pa i gjetur kur fare keqe, fituan begati e mirësi të mëdha nga Allahu dhe arritën kënaqësinë e tij. Allahu është dhuruesi i madh. Pasi u largua karvani i fisit Benu Kajs, profeti alayhis salam mori një burr nga fisi Huza, fisi i cili ishte i dhujtar. Por personi që mori, Mabed ibn Ebi Mabed, ishte musliman që e mbante fshehur besimin. Profeti kërkoi atij që të shkojë tek ushtria e Qurayshve dhe t'i friksoi. Me të arritur në Reuha, vendi ku qëndronte Ebu Sufjani, pa që ushtria e tij po përgatitej për t'u kthyer përsëri dhe të luftojë me muslimanët. Pasi u takuan, Ebu Sufjani e pyet Mabedin dhe i tha: "Çfarë reja na ke sjellë, Mabed?" Mabedi ia ktheu: "Muhamedi ka dalë me njerëzit e tij në kërkimin tuaj, me një ushtri që nuk është parë më parë. Ata digjen nga dëshira që kanë për t'ju zhdukur." Këto fjale bën Ebu Sufjanin që të urdhëroi njerëzit që të përgatiten për udhtim për në Mekë dhe të lënë luftën me muslimanët. Gjithashtu, edhe muslimanët u nisën për në Medinë duke ndjerë një farë lehtësimi. Megjithëse dhimbja e Uhudit ishte tepër e madhe dhe nuk do të hiqej nga mendja e tyre për një kohë të gjatë. Pasi lajmi i humbjes së muslimanëve në Uhud mori dhen, profeti alayhis salam dëgjoi që një burr me emrin Halid ibn Sufjan po mblidhte fiset përreth Medinës me qëllim që të sulmonte Medinën. Këtë e bënte për të fituar miqësinë e Qurayshve dhe nga inati që kishte për muslimanët. Në këtë kohë profeti nuk e shihte me interes të hynte në luftra me të tjerë veç Qurayshve. Lufta e tij kryesore ishte e përqendruar me Qurayshët, të cilët sundonin Mekën. Nëse Mekka do ta pranonte Islamin, të gjithë fiset arabe do ta ndiqnin atë, kështu që nuk i interesonte profetit që të hynte në luftra të tjera që do ta pengonin për arritjen e qëllimit përfundimtar. Megjithatë, fiset dhe njerëzit që ishin grumbulluar me Halid ibn Sufjanin paraqisin rrezik për muslimanët. Duke parë këtë situatë, profeti obligoi Abdullah ibn Unaisin që ta vras Halid ibn Sufjanin, pasi nëse do të vdiste ai, fiset e grumbulluara do të shpërndaheshin përsëri.
Abdullah ibn Unejsi, pasi mori porosin e profetit alejhi selam, e pyeti: "Ma përshkruaj se si është i dërguar i Allahut." Profeti i tha: "Kur ta shohësh, ai të kujton shejtanin dhe do të ndihesh një drithërim." Abdullahu i tha profetit: "Më lejo të të shajo i dërguar i Allahut." "Mirë," ju përgjigj profeti. Në atë kohë, Abdullah ibn Unejsi ishte 27 vjeç. Tregon Abdullahu: "Me të arritur atje, pash që ushtria ishte e gatshme për të sulmuar dhe u friksova. Më pas dola para tyre dhe fillova të flas duke i trimëruar për luftë dhe duke e sharë profetin si të doja." Këto fjali kishin pëlqyer Halid ibn Sufjanit. Me ta parë, me njëherë njoha se kush ishte dhe thash me vete: "Të vërtetën e paske thënë, o i dërguari i Allahut." Më pas shkova pran ti dhe ai më pyeti: "Kush je ti?" Abdullah ibn Unejsi, nëse do t'ja tregonte emrin e fisit, do të njihej më njëherë dhe mund ta vrisnin. Por i tha: "Unë jam një njeri që kam urrëtie për Muhamedin më shumë se çka ti." Ati u bë qefi dhe pranoi që të jem roja e tij. Derisa që ndroi atje, falesha me sy, me qëllim që të mos të më zbulonin. Një ditë, kur pash që ishte rast i voliçëm, e vrava në çadër. Gratë u lëritën kur dëgjuan zërin e tij të mbytur. Më njëherë dola me nxitim dhe u fsheha në një mal për 3 ditë. Gjatë 3 ditëve nuk hëngra gjë, vetëm se gjethe pemësh. Kur u ktheva në Medinë, profeti më priste dhe me tu afruar më pyeti: "Me lajme të mira?" "O i dërguari i Allahut, e përfundova atë punë," i thash unë. Profeti u gëzua dhe më tha: "Do të të shpërblej." Më pas hyri në shtëpi dhe doli me një shkop të cili më zgjati duke thënë: "Merre këtë, o Abdullah." Unë i habitur i thash: "Ky është shpërblimi, o i dërguari i Allahut?" Por profeti më tha: "Merre, o Abdullah, dhe ma kthe ditën e kiametit, që të të fus në xhenet." Tregon Abdullah ibn Unejsi: "Për Zotin, nuk ka dhurat me të cilën jam gëzuar ashtu siç jam gëzuar me këtë shkop. Kur nuk e heq nga dora, madje edhe kur fle mbaj mbi kraharor. U kam thënë familjes që nëse vdes të më varrosin me të në varr dhe kur të ringjallem, do ta marr dhe do të shkoj tek profeti alayhis salam dhe do t'i them: "Ky është shkopi, o i dërguar i Allahut. Më çoj tani në xhenet." Një nga fiset që banonin rreth Medinës, dërgon përfaqësues të saj tek profeti dhe i kërkon që të dërgoj disa nga shokët e tij që t'u mësojnë Islamin, pasi dëshironin të bëhen musliman. Profeti alayhis salam u dërgon 6 nga shokët e tij, prej tyre Merthed ibn Ebi Merthedi, Hubeib ibn Adi, Zeid ibn Difina, Abdullah ibn Tariku, e të tjerë. Merthed ibn Merthedi ishte komandanti i 6-ve, dhe para kësaj ndodhie, ai ka një histori të bukur. Kur filluan muslimanët të emigronin nga Mekka në Medinë, Merthed ibn Merthedi ishte ai që shoqëronte njerëzit e dobët nga muslimanët për në Medinë. Ai hynte fshehurazin në Mekkë, i grumbullonte njerëzit e dobët dhe i shoqëronte derisa arrisin në Medinë. Gjatkohës që hynte dhe dilte fshehurazin natën në Mekkë, ai njihet me një grua që quhej Inak dhe që merrej me gjëra të ulta. Një natë, derisa Merthedi po hynte fshehurazin në Mekkë, takohet me Inaken, e cila i thotë: "Eja të rrim bashk." Por Merthedi e ktheu: "Kjo është diçka që nuk e pranon Allahu dhe i dërguari i tij." Ajo i tha: "Atëherë, unë do t'ju tregoj njerëzve për atë që vepron." Tregon Merthedi: "U ktheva në Medinë, shkova tek profeti dhe i thash: "O i dërguari i Allahut, a më lejon të martohem me Inaken?" Në ato qaste, profetit alejhi selam ju shpalla jeti: "Laviri, nuk do të duhej të martohej me tjetër kë, ose me ndonjë lavire, ose i dhujtare, e me lavire nuk do të duhej të martohet kush, ose ndonjë lavir, o i dhujtar. Ajo është ndaluar për besimtarët." Profeti ja ktheu: "Nëse pendohet, vepron vepra të mira, beson dhe udhëzohet, dhe ti e pret, martohu." Merthedi ja ktheu: "Po, kjo histori e tillë është mësim edukativ për të gjithë ata të rinj dhe të reja që ndikohen nga faktori i dashurisë dhe martohen duke shpresuar që partneri do të largohet nga veset që e kishte më parë." Me këtë profeti na mëson që nëse na pëlqen dikush, mos të ndërmarrim asnjë hap pa parë ndryshimin para fejesës dhe martesës. Gjithashtu profeti nuk u solla ashpër me Merthedi ibn Merthedin, duke refuzuar kërkesën e tij. Ai, pasi e këshilloi,
i kërkoj të jeti durueshëm derisa të shohë ndryshime në moralin e saj, pastaj të vendos. Vetëm Erteti tregon. Unë ju bindë të këshillës e profetit a.s. dhe nuk u martova me të. Një histori e tillë tregon që edhe shokët e profetit ishin njerëz dhe nuk e komandonin zemrën. Ai nuk pranoi të veproj me të haram, por kërkoi në rrugë martesore. Megjithatë diçka e tillë, sipas Kuranit dhe profetit, ishte e papërshtatshme për një besimtar. Me të arritur grupi prej 6 vetash në fisin që i kërkoi për t'u mësuar fen, antarët e fisit i rrethojnë dhe u kërkojnë të dorëzohen, duke u premtuar se nuk do t'u bëjnë që të keqe. Tre prej tyre, Mertedi bën Mertedi, Asimi bën Thabiti dhe një tjetër, refuzojnë të dorëzohen dhe luftojnë deri sa i vranë. Tre të tjerë, Hubeib el Ensari, i bën Tithine dhe Abdullahu, pranuan të dorëzohen si pas premtimit që u dhanë dhe u dorëzuan. Me të dorëzuar, njerëzit e fisit i lidhen me njëherë. Abdullahu duke parë që nuk e mbajtën fjallën u tha, kjo është pabesia e parë. Me njëherë ata u quan dhe e vranë edhe Abdullahun. Këtë e bën me qëdhim që t'u ashqisnin Kurejshve dhe të mernin para. Kur morën vesh që njëri nga të vrarët, Asimi, ishte një person që një grua nga Meka, me emrin Sulafe, e kërkon të kokën e ti që të pi verë në kafkën e ti, vendosën që ta marrin edhe kokën e ti, për shkak se Asimi kishte vrarë fëmijët e saj në betejën e Uhudit. Por, kur u afruan të marrin kufomën e Asimit, e gjetën atë të mbushur me grerza dhe nuk mundeshin që ta preknin. Allahu i madhërishëm në Kur'an thot, e ushtrinë e Zotit tënd nuk e di kush posa ti. Allahu largon dëmet e idhujtarve ndaj atyre që besuan. Dikush mund të pyes se përse nuk ndodhi një mrekulli e tillë para se t'i vrisnin. Kjo për shkak që ne të kuptojmë që mesazhi hynor nuk ka arritur tek ne në tabaka floriri, por për të është derdhur gjak dhe janë marrë jetë njerëzish. Kurse që të pihej verë në një kokë që deri atëherë kishte lexuar Kur'an, nuk mund të ndodhte. Duke parë grerzat, ata i lanë që ta merrnin kokën e tij të nesërmen. Por natën bieshirë mbyeshëm dhe rrëketë mbledhura e marrin kufomën e Asimit dhe që atë ditë nuk u gjet më kufoma e tij. Kurse dy të tjerët i dërguan të nesërmen në Mekë. Me të arritur atje, Safvani ibn Umeje e merr Zejd ibn Difinen dhe i thotë: Bilali vrau baban tim dhe unë do të të vras ty, ashtu si që vrau a i baban. Më pas e shtrin Zejdin për tokë dhe vazhdon të agodas me tik deri sa e vrau, kurse Hubeibi kishte vrar Harith ibn Amiri në Uhud. Por, kur deshën të vrasin, pan që kishte hyrë muaj që ndalohej vrasja. Kështu e marrin dhe e lidhin në shtëpi duke pritur fundin e muajt. Tregon Mavie ibn Harithi, e cila më pas pranon Islamin. Për Zotin, nuk kam parë rob lufte më të mirë se Hubeibi. Një ditë e gjeta duke ngrënë rrush, ashtu siç ishte i lidhur, në një kohë kur në Mekë nuk mund të gjeje kokën rrushi. S'ka dyshim se ai ishte risk prej Zotit për Hubeibin. Nga fundi i muajit, derisa dita që do të vritej po afrohej, Hubeibi i thërret Mavijes dhe i thotë: "Më jep një brisk që të heqimet e sqetullave, të rregulloj mustaqet dhe të prestojnë, me qëdhim që kur të takohem me Allahun të jemi pastër." Ajo i dha një brisk dhe Hubeibi filloj të pastrohej me të. Gjatë kse kohë, djali Mavijes që e donte Hubeibin, i afrohet dhe ullet në prehrin e ti. Tregon Mavije. Kur hyra blonda për sëri, është që djali im ishte në prehr të Hubeibit, i cilin bante brisku në dorë. Nga kjo friksova shumë dhe këtë e daloj edhe Hubeibi. A i më pa dhe më tha, a ke frikë se mos e vras? Unë nuk ju përgjigja. Por ai më tha, unë nuk mund të bëj diçka të tillë përderisa jam nga shokët e Muhamedit. Më pas i drejtohet fëmijës dhe i thot, shko tek nëna jote. Ai shumë mirë mund t'ja vinte brisku në fytë të djalit dhe të kërkonte që ta lejoj të dalë jashtë Mekës dhe të shpëtonte prej tyre. Por pabesia nuk shlyhet me pabesi tek muslimanët. Gjithashtu është e papranueshme në Islam që të ndëshkohen të pafajshmit. Kjo është feja jonë dhe Islami ynë. Në betejën e Uhudit, muslimanët vran nga Kurejshët, pasi ishin në luftë, kurse tani Hubeibi nuk mund të përdorte fëmijën e pafajshëm për të shpëtuar vetë. Diçka e tillë do të ishte pabesi. Më pas Mavije pranon Islamin, e ndikuar nga ky qëndrim i Hubeibit. Pasi përfundoi muaji, e morën Hubeibin dhe e nxorën jashtë Mekës në vendin e quajtur Tenim.
atje e lidhën në një pëlhur me duar të hapura. Ebu Sufjani u tha të pranishëmve, gjuajeni me shigjeta në duar dhe këmp pa e vrarë, me qëdim që ta lëndojmë sa më shumë. Derisa gjuanin me shigjeta, Ebu Sufjani u kërkoj që të ndalen dhe i afrojt u bejbi duke i thënë, pashë zotin, ma thuaj të vërtetën. A do të pranoje që në vëndin tëndë të ishte Muhamedi, kurse ti të ishe në shtëpi? Hubejbi a këthen, për zotin, nuk do të pranoja që të dërguarit a Allahut t'i hynte një gjëmp e unë të qëndroja i qetë në shtëpi, si të pranoj të jetë ai në vëndin tim. Ebu Sufjani, duke përplasur duart, tha, nuk kam parë që dikush të doj dikë, ashtu si që duan Muhamedin shokët e ti. Duke parë burërin e ti, Ebu Sufjani u drejtua për sëri Hubejbit. A do të dëshiroje gjë para se të vdisja, o Hubejb? Dua të falë dy rekate namaz, ju përgjigj Hubejbi. Ebu Sufjani e lejoj të falej. U falë Hubejbi, pa e zgjatur shumë, dhe u drejtua nga Ebu Sufjani dhe njerëzit e tjerë dhe u tha, për zotin, nëse nuk do të mendoni që e bëjnë nga frika e vdekjes, do t'i zgjasja këto dy rekate më shumë. Tani dua të takohem sa më shpejt me Allahun, prandaj veproni. Para se të fillojnë të qëllojnë me shigjeta, Hubejbi u lutë. O Zot, numëroj një nga një, vriti një nga një, dhe mos lërë prej tyre as një. Në atë kohë mes arabëve, ishte e përhapur që nëse shtrihesh për tokë në çastet që dikush të mallkon, mallkimi kalon mbi shpinë dhe largohet. Kurejshët, me të dëgjuar fjalet e Hubejbit, u shtrinë të gjithë për tokë. Mes tyre ishte edhe Seidi ibn Amiri, që e pranoi Islamin më vonë. Ai vetë tregon që në kohën kur Omeri ishte udhëheqës i muslimanëve, i ndodhte shpeshherë të dridhej dhe rrëzohej duke humbur ndjenjat. Një ditë Omeri e pyeti mbi shkakun e kësaj dhe ai tha: "Ditën që Hubejbi u lut kundër Kurejshëve, isha dhe unë mes tyre. Kam frikë se më ka kapur edhe mua ajo lutje." Pasi u lut kundër Kurejshëve, Hubejbi filloi të thurë disa vargje dhe tha: "Nuk pyes kur vritem si musliman. Nga cila anë do më vi vdekja? Për hir të Zotit, nëse dëshiron, e bekon këtë trup të coptuar." Më pas thiri: "O Zot, unë e kam transmetuar mesazhin e të dërguarit tënd. Prandaj çoj selam prej meje para se të vdes." Në ato çast e zbret Xhibrili alayhis salam dhe i thot profetit: "Hubejbi të çon selam." Pasi po e vrasin tani, profeti dhe muslimanët në Medinu zemruan shumë me pabesin e këti fisi. Me gjitha të nuk reaguan dhe tyre, pasi nuk ishte momenti i duhur.